Kishin kaluar dy vite nga marrëveshja e Hudejbijes, kështu që tash dikur ishte marrëveshja që fiset mund të bënin lidhje me njëri tjetrin, lidhje miqësie, lidhje tregtie dhe fisi Huza kishte lidhje miqësi me muslimanët. Ndërsa fisi Benu Bekër kishin lidhje miqësi me idhujtarët. Se këta dikur kishin qenë edhe në armiqësi me njëri tjetrin. Ndërkohë, fisi Benu Bekër e, e sulmoi shumë keq fisin Huzai. Edhe këta për t'i shpëtuar konflikteve të mëdha, shkun dhe u strehun në Qabe. Sepse Qabja ishte një vend ku ndalohej vrasja, ndalohej konfliktet të tjera dhe shkun atje. Mirëpo, fisi e Benu Bekër nuk i përfilli këto rregulla, nuk i përfilli këto rregulla dhe shkun dhe vranë një shumicë të madhe të fisit Huza. Kështu që këta ishin në një pozitë shumë të keqe, se shumë njerëz u vranë edhe vendosën sado kudo që këtë çështje meqenëse ishte marrëveshja e Hudejbijes ishte thonë se është prishur, po ajo ende ekzistonte, e dërgun një delegacion te pejgamberi në Medinë. Bile njeriu nga fisi Huza që shkoi atje, i tha, o profet i Zotit, e, ne kemi dashuri ndaj islamit, kemi dashuri ndaj teje, pra si profet i Zotit po të kërkojmë që të na ndihmosh në këtë, në këtë çështje, sepse ata, ata na kanë sulmuar dhe na kanë vrarë në vendin e shenjtë në Qabe. E, Muhameti u mendua gjatë, i dërgoi njerëzit në Mekë dhe ju tha se marrëveshja e Hudejbijes ka filluar të prishet kështu që me këtë rast ju Po e prishni marrëveshje. Se ne kishim marrëveshje, mirëpo, e kishim marrëveshje që për 10 vite mos ketë luftë ndër fise, ndërsa ju e prishët, kështu që tani e tutje gjërat do të shkojnë shumë keq. Edhe u kthyn, u kthyn lajmëtarët te pejgamberi, i tregun, Ebu Sufjani dëgjoi, Dëgjoi edhe mbledhi këshillin atje dhe bisedoi me ta dhe tha, nuk keni bërë mirë, se pejgamberi nëse prishet marrëveshja, ne do të thotë do të na prishen shumë shumë punë edhe marrëveshje tregtie, miqësie që kemi që kemi pas me muslimanët edhe me fiset tjera në Medinë. Sepse atëherë zhvillohej një tregti dhe sado kudo kishin dëshirë të kishin në këto marrëdhanie, edhe Ebu Sufjani zbriti, do të thotë, zbriti nga Meka në Medine, e kërkoi pejgamberin Muhammedin a.s. dhe i tha se unë jam në kondita. Muhammedi nuk e priti. Nuk e priti dhe tha, për këtë punë nuk kemi pse bisedojmë, marrëveshja e Hudejbijes është prishur. Ebu Sufjani trokiti në derën e Ebu Bekrit, trokiti në derën e Aliut, trokiti te Fatimja, edhe ju kërkoi që ta ndihmonin, që ta rikthenin marrëveshjen. Mirëpo këta, pa lejen, pa lejen e Muhamedit alejhi selam nuk, nuk mund t'i premtoni Ebu Sufjanit asgjë dhe kështu, Ebu Sufjani i dëshpëruar u kthy në Mekë. Pejgamberi ishte një njeri mirëbërës, ishte mëshirëbërës, edhe ai do ta kishte pranuar, do të thotë Ebu Sufjanin, mirëpo, kur njeriu njëherë. do të thotë nuk e pranon marrëveshjen, injoron bisedat që i kanë pas, atëherë ai nuk dëshironte do të thotë të ketë marrëdhanie me idhujtarët e idhujtarët e Mekës. Kështu do të thotë kalun, kalun ditët, kalun netët, kalun mujt dhe vërtet, vërtet marrëveshja e Hudejbijes tani fare u prish njëherë, njëherë e përgjithmonë. Muhamedi a.s. dërgoi me gjithë këto që kishte vendosë të mos, mos ketë marrëdhanie me mekasit, me idhujtarët, e megjithatë vendosi të dërgojë një njeri te Ebu Sufjani dhe meqenëse i kish premtu fisit Huza se do ta ndihmonte, e, ju dërgoi fjalë dhe ju tha shikoni, keni dy kondita. Nëse m'i pranoni këto kondita, ne përsëri mund të kemi marrëdhanie. Njëra prej konditave është se ju duhet të paguni të gjitha gjaqet që i keni bërë në Qabe. Përveç pagesës, kondita tjetër është se do të thotë me këtë marrëveshje nuk do të keni më vrasje në fisin Huza. Mirëpo ata përsëri, përsëri nuk pranuan dhe dhe pejgamberi vërtet, vërtet kishte, kishte të drejtë që nuk është nuk e kishte pranuar, nuk e kishte pranuar bisedën me Ebu Sufjanin. Mbas këtyre bisedave, ishte muaj Ramazan, dita 10, viti 8 i emigrimit. Muhamedi kishte biseduar me këshillin e tij edhe tha se ne patjetër, patjetër duhet ta marrim Mekën. Ta marrim Mekën dhe këshilli, pleqësia, të gjithë u përgatitën dhe u bënë thuja 10.000 luftarë. Muhamedi nuk kishte dëshirë të luftonte, por meqenëse ata e kishin prish marrëveshjen, nuk e kishin dëgjuar fjalën e tij, ai kishte vendos të shkonte në Mekë. U nisën nga Medina dhe u afruan do të thotë afër afër Mekës, Mirëpo kur u afruan afër Mekës, pejgamberi ju tha, ndaheni në grupe të vogla, tash po vjen mbrëmja, do të pushojmë, mirëpo secili grup e ka për detyrë ta ndezë nga një zjarr. Edhe grupet e vogla fillun i ndezën zjarret, Ebu Sufjani do thotë kishte mbet një prej, një prej udhëheqësve ushtarak në Mekë edhe ai i i kontrollonte vijat e vijat e qytetit të vet Mekës dhe i pa i pa zjarret. Ato ju dukën shumë zjarre. Edhe u kthy te shokët e tij dhe tha se Muhamedi na ka rrethuar me shumë luftëtarë. Ata kanë ndezur zjarre dhe Unë kam frikë t'ju dalim përballë, sepse numri i tyre në bazë të zjarreve është aq i madh, aq i madh sa ne nuk do të mund t'i bëjmë t'i bëjmë ballë gjithë asaj ushtrie, kështu që unë jam i mendimit të shkoj vetë te Muhamedi, bisedoj me te se si do t'ia bëjmë. Ebu Sufjani shkoi te Muhamedi edhe i tha pas gjitha kundërshtimeve që kemi pas, që isha një kundërshtar i madh i juaj, kam vendos të pranoj islamin. Kam vendos me pranu islamin me një kusht, që njerëzit e Mekës të mos i prekni. Muhamedi tha, unë nuk kam ardhë me qëllim për të vrarë asnjë njeri. Unë kam ardhë në vendlindjen e tij që Meka të hyjë nën sundimin tim. Ebu Sufjani tha, e pranoj, Muhamedi tha, duhet të kthehesh në qytet, t'u tregosh njerëzve, t'u tregosh njerëzve se ata që vijnë në shtëpinë tënde, ata që shkojnë në Qabe, ata që rrinë nëpër shtëpijat e veta, kur të hinë ushtria ime, nuk ka me prek asnjë mekas, asnjë njeri tuajin. Nëse i përmbaheni këtyne konditave, ne marrëveshjen e kemi dhe unë do të hyj me ushtrinë time në Mekë. Ebu Sufjani tha, pajtohem, pajtohem dhe u kthy në qytet dhe ju tha njerëzve se jeni të lirë të rrini në shpitë tuja, jeni të lirë të vini në shpinë time, jeni të lirë shkoni, shkoni edhe në Qabe. Kështu Muhamedi, me ushtrinë e tij, hyri në Mekë, pa e përdorë shpatën, çka vërtet ai ishte kundër vrasjeve, kundër hakmarrjeve. Po me përjashtim, nja dy, tre lëvizjeve të vogla në qytet, e, domethonë, djali i Ebu Xhendelit e kundërshtoi, domethonë, mirëpo, u kriju një, një vrasje e vogël aty dhe u vranë 11 idhujtarë dhe dy muslimanë. Mirëpo, u bë paqe. Tash, pejgamberi shkoi në Qabe. Hyri në Qabe dhe të gjithë idhujt që ishin mrena në Qabe i shkatërroi. Kjo ishte detyra e parë kryesore që idhuj të mos kishte brenda as jashtë në Qabe. Edhe tha, erdhi e vërteta, po hiqet gënjeshtra, po vjen liria, po largohet robëria. Edhe me këtë rast, pejgamberi e mori avdesin edhe i bëri dy rekate namaz në, në Qabe. Kjo ishte një ngjarje shumë e madhe që pejgamberit i kujtoi ato ditët kur ai vetë i dyti ishte larguar nga Meka në errësirën e natës e për të vajtur në Medine, kurse tash u kthy me një ushtri të tërë. Ky është, ishte sukses i tij dhe natyrisht edhe shumicës së muslimanëve që ishin që ishin vendas në Mekë, shkuan nëpër nëpër shtëpitë e tyre. E kjo do të thotë është një ngjarje, një ngjarje e cila vërtet i ka dhënë i ka dhënë fuqi, i ka dhënë fuqi e Muhamedit alayhis salam të shtrijë ndikimin e tij në qytetin e tij të lindjes. Njeriu në të drejtën kur është, patjetër se fiton. Pra, ai kishte qëllimin që të mos vrante njeri dhe këtij qëllimi e realizoi, duke e lutur të madhin Zot që i ndihmoi që të shtrijë islamin dhe t'i falen vetëm Allahut, i cili ishte një dhe nuk duhej adhuruar as idhujt, as askush tjetër. Kjo pra ishte mesazhi, mesazhi i pejgamberit që e dha për popullin mekas. Besoj se i ke të qarta të gjitha këto. E ndërkohë, bija ime, mund pushosh. Mund pushosh. Nata, nata ndoshta ka kaluar bukur do kohë. Kështu që unë për këto tregime të falenderoj shumë, falenderoj nga zemra, se ti vazhdimisht, vazhdimisht e, ka, e ke falenderuar edhe Allahun, kështu që unë jam e knaqun. se tregimet e mia e, kanë bërë një, një përshtypje, një përshtypje të, të madhe, se unë e pres që një ditë të jesh një vajzë e rritur, një vajzë e dëgjushme dhe një vajzë shumë, shumë e dashur për gjithë muslimanët. Pra faleminderit e natën e mirë. Hajde, natën e mirë. Natën e mirë, baba.